Kosova dhe Shqipëria duhet të bëhen si dy Gjermanitë. Nuk duhet ta lejojmë Jugosllavinë e katërt. Kështu është shprehur kreu i lëvizjes vendosi Albin Kurti, ndërsa është pyetur për Schengenin Ballkanik. Sipas tij Serbia ka pasur qëllim Jugosllavinë e katërt. Ai thotë se duhet të jemi të kujdesshëm, do ndërtojmë Republikën e Tretë të Kosovës. Serbia është e angazhuar për të krijuar një platformë të re për Serbinë e Madhe. Serbi si nevojitet një platformë për t'u zgjeruar dhe Jugosllavinë e katërt nuk duhet ta lejojmë. Është synimi i Serbisë. E kanë kuptuar që në procesin e Berlinit nuk e bëjnë dot, prandaj ne duhet të jemi të kujdesshëm. Janë gabim krahasimet që janë bërë, Franca me Gjermaninë dhe shqiptarët me serbët, se ata i kanë rregulluar kufijtë. Duhet të jemi të kujdesshëm, do të ndërtojmë Republikën e Tretë të Kosovës.